Studentët e Fakultetit të Arteve të Bukura çelën ekspozitën me temë Reality 19+. Në këtë rast, punimet e mediumeve të ndryshme nuk janë të përfunduara, por në proces krijimi. Erlind Fusha në bashkëpunim me profesor Artan Peqinin, dekan i këtij fakulteti, janë kuratorët e kësaj ekspozite. Është një ekspozitë e cila është në proces e sipër. Ne kemi shumë dëshirë që këtë ekspozitë ta shfaqim edhe në galeri. Shpresoj që do të arrijm qëllimit. Në këtë rast solla ato portretin tim plus 19, portreti prapë portreti im 19. Mendova ta sjell në këtë lloj forme, me ngjyra të ngrohta duke perceptuar atë ftohtësinë që un kam në fytyrë, domethënë. Ajo që dallohet është tema e post-Covidit dhe kujtimet nga karantina. Cilin diçka të shpirt, diçka të papritur me punë tonë që kemi pasur edhe gjatë punimeve në shtëpi, por edhe punët e atelierit. Kam ne pasur nevoj për një loj ekspozimi. Mendova që të sillja një punë të cilën më sillte edhe pas në kujtime, gjatë periudës së karantinës, po edhe më tej. Puna pas meje është koka e prerë Ali Pashajt, një punë e udhëhequr nga profesor Bajo. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri më 24 dhjetor në hollin e Fakultetit të Arteve të Bukura, me shpresën që më pas do të ekspozohet edhe në galeri.